Komisioni Europian jep orientimin e radhës për kuadrin rregullator të punës që Shqipëria duhet të ndjek për negociatat me Bashkimin Europian. Në shtator pritet publikohet progres raporti për 2020-ën e deri në konferencën e parë ndërqeveritare, Shqipëria duhet të plotësojë një sër detyra shtëpie, ndërkohë që mendohet se një kontribut tashmë a priori e ka dhënë konsiderueshëm. Detyra e madhe që palët kishin përfshirë dhe opozitën jashtë parlamentit është puna për reformës zgjedhore tashmë e kryer. Por për të na dhënë një ide më të qartë në rrugën ku duhet kalojmë dhe sa e gjatë duket ajo sot, ndonse e tëra është pjesë e integruar e një procesi të shtrirë në kohë, zoti Gledis Gjepali, drejtuesi Lëvizjes Europiane për Shqipërinë, na e bën më të qartë etapën ku ne ndodhemi në procesin e integrimit mëngjesin e sotëm. Zoti Gjepali, mirë se vini dhe ju falenderoj për kohën. Faleminderit për ftesën. Tashmë po presim një udhërfyes të radhës me ankth si çdo të tjetër që na vjen si direktivë nga Komisioni dhe Këshilli Europian. Dy hapat e fundit që i kanë dhënë shtysën e radhës, le ta quajmë Shqipërisë, kanë qenë në 6 maj 2020, që ishte samiti i Zagrebit dhe të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor, që u mbajt kësaj radhe online, ku theksuam mbështetje Bashkimit Europian për integrimin e gjithë rajonit, dhe ajo e 24 marsit kur Këshilli Europian miratoi hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Sot ne presim një udhërfyes të radhës për kuadrin e punës që duhet respektojmë. Ku mendoni se jemi dhe sa kemi ecur me detyrimet tona? Po, Shqipëria duhet thënë që ndryshe nga Maqedonia ka një sër kushtesh apo para kushtesh mund ta quajmë deri për të arritur tek tryeza ndërqeveritare ku realisht fillojnë negociatat me Bashkimin Europian. Ju e përmendët, një prej tyre reforma zgjedhore në një mas të madhe është në drejtimin e dur, pas dakordësisë së arritur. Tashmë kemi elementet e tjerë të renditur të reformës në drejtësi, ku ngritja e organeve të rëndësishme kushtetuese që nga gjykata kushtetuese, funksionimi i plot i tyre deri tek gjykata e lartë apo dhe zbatimi i gjithë reformës në drejtësi, prurja e rezultateve konkrete është elementet kryesor që ne duhet plotësojmë për të arritur tek tryeza ndërqeveritare. Deri sa të arrim tek tryeza, ndërkohë Komisioni Europian sigurisht nuk mbet kohë, nxjerr programin e tij për negociatat, pra shpalos projektin se si do të zhvillohen këto negociatat, cilë do të jenë ato kapituj apo bloqe që tashmë janë riorganizuar me metodologjinë e re për Shqipërinë, pra duke vënë fokusin tek ato pika kyçe që ne tashmë i dim se cilat janë më problematike që duhet hapen që në fillim, kryesisht e bloku parë të drejta themelore, që përfshin çështjet kundër krimit organizuar, lufta kundër korrupsionit, një administratë publike e pavarur dhe aftë për të ndërmarrë këtë set reformash të rëndësishme që i duhet vendit. Të gjitha këto do të jenë në planin e Komisionit Europian, që sigurisht do e prezantojë Shqipërisë, po edhe vendeve anëtare për të marrë dhe në një kontribut tyre nëse kanë dëshirë pra që të përfshihen. Është një dokument teknik. A mendoni se do të kemi kushtëzime koncize, qofte edhe minimalisht për të shkuar me rezultate edhe në tryezën e parë ndërqeveritare të muajit shtator, dhe sa e vështirë do të jetë të shkojmë rezultativ atje, ndërkohë që vendi ndodhet në periudhë edhe rrethana delikate edhe për shkak të realitetit të muajve të fundit? Po. Në fakt nuk ka një datë fikse, pavarësisht se mund të bëjmë parashikime dhe shpresojmë që të jenë në vjeshtën e këtij viti kjo tryezë ndërqeveritare, por kushtëzimi i qartë i vendosur nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Europian dhe Këshilli Europian më pas është që Shqipëria duhet përmbushi këto pika për të nisur tryezën. Dhe ka shumë mundësi që kjo të lidhet dhe me raportin vjetor të Komisionit Europian, i cili u shty tashmë për në vjesht, pra mendohet rreth tetorit, për shkak dhe të situatës, ku Shqipëria do të vlerësohet bashkë dhe me gjithë vendet e tjera për gjithë prioritetet që janë vendosur. Dhe besoj se në këtë periudhë është mundësia më e mirë nëse kemi rezultate pozitive për të pasur një organizim, pra një datë për tryezën ndërqeveritare. Mund të mos jetë mbajtja e saj në atë periudhë, por të paktën të caktohet një datë fikse se kur mbahet konferenca ndërqeveritare. Nuk duhet të harrojmë që Shqipëria po afron pak nga pak dhe procesit zgjedhor. Dhe përgjithsisht Bashkimi Europian është i rezervuar që të bëj hapa të mëdhenj disa muaj përpara zgjedhjeve. Prandaj mendoj që periudha kemi një kuadër, një dritare kohore, e cila shkon maksimumi deri në dhjetor të këtij viti. Më pas do jetë e pamundur për Shqipërinë për të hapur, për të bërë këtë tryezë, pra që praktikisht hap negociatat. Nuk kemi shumë kohë, duhet patjetër që të zhvillojmë
t'i plotësojmë të gjithë këto kushtet vendosura që nuk janë të panjohura, janë ato kushte që kanë qenë dhe më parë pavarësisht numërimit tyre herë 5, herë 12, herë 9, pra lëvizin, herë 15, por fokusi thelbi është i njëjtë, pra reforma në drejtësi dhe zbatimi i saj, rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar, pra do të fokusohemi pas pak edhe tek 15 kushtet për të parë deri ku kemi shkuar dhe sa puna duhet. Megjithatë, ndoshta para një date e cila do të flitej për tryezën ndërqeveritare, do të ishte momenti më i mirë për të fokusuar tek arritja e rezultateve dhe puna produktive që do të na çonte kurdo qoftë mirë të prezantueshëm atje. Ju më përmendën si një nga meritat dhe ashtu po e konsideron edhe analiza politike e momentit, reformën zgjedhore dhe konsensusin, që në fakt është pyetja edhe ajo pikpyetja më e madhe që u ngrit në 15 kushtet e para, që ishte edhe kriteri i rëndësishëm për të plotësuar me elementin e opozitës jashtëparlamentare. Megjithatë, nëse do duam të lexojmë se si e sheh skena ndërkombëtare dhe politike, ndoshta do duhet sjellim në vëmendje edhe një herë nën kryetarin e grupit të CDU-CSU-s gjermane, Vadeful, i cili ditën e djeshme në një reagim përgëzues, teksa përmendte reformën zgjedhore si një hap për të vlerësuar, i rikujtonte palëve se ka ende shumë punë për të bërë deri në momentin e realizimit të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, thoshte ai, që gjithashtu është pjesë e kushteve për rrugën drejt Europës. Duket se ka ende shumë punë dhe ky është një kusht i radhës i paplotësuar plotësisht. Po, në fakt, për fat keq, çështjet zgjedhore kthehen her pas here në agjendën apo në menun e diskutimeve midis Shqipërisë dhe Bashkimit Europian. Tashmë duke përfshirë edhe vendet anëtare, apo parlamentet vendeve anëtare, të disa vendeve të cilat janë më të përfshira në procesin e integrimit evropian, siç është parlamenti gjerman që e di mirë, apo parlamenti holandez. Dhe kjo vjen si pasojë e paaftësisë klasës tonë politike për të mbyllur një herë mirë çështjet zgjedhore nga kjo tryezë diskutimi, për shkak se të kthen në kohë mbrapa ku ne vazhdimisht gjatë këtyre 20 vjetëve kemi humbur kohë duke bllokuar njëra palë tjetrën, por në fakt duke bllokuar gjithë procesin e integrimit të Shqipërisë me çështjet zgjedhore, çështjet shpesh teknike, shpesh kundërshtime të cilat nuk kanë gjetur rrugën e duhur ligjore, janë bërë çështje politike, bojkotim parlamenti, apo dhe rasti fundit pra dalje komplet, djegje e mandateve të opozitës, një pjesë të madhe të saj. Të gjithë këto probleme na sjellin imazhin e një vendi ende të papjekur politikisht, ende të papjekur demokratikisht, pa institucione të forta, gjë që të mban larg anëtarësimin në Bashkimin Europian. Dhe kjo është një dëm i shtuar, do thosha, përtej diskutimeve të radhës që ne përsërisim pothuajse çdo 4 vjet mbi çështjet zgjedhore, që shkaktohet imazhit Shqipërisë dhe që mund të sjellë shumë probleme edhe në të ardhmen. Ne pam në tetorin e kaluar ku patëm një veto franceze që do them më shumë ishte lidhur me çështje të tjera sesa me zgjerimin për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, por ishte lehtë gjeshin argumente qoftë me azilantët që nuk ka lidhje drejt për drejt me procesin e integrimit, apo qoftë me probleme të brendshme politike në Shqipëri për të dhënë argumente kundër anëtarësimit, pra kundër ecjeve, sepse nuk bëhet fjalë për anëtarësim tani afër, po kundër hedhjes hapave të rëndësishëm drejt anëtarësimit. Dhe ky është dëmi më i madh. Duke përmendur këto, duket se kemi penalitete të drejtë për drejta për të cilat është shumë i ndërgjegjshëm dhe na i rikujton kohë pas kohe edhe faktorin ndërkombëtar, i cili është pjesë integrale e rrugës tonë, për të mos thënë edhe një pjesë e influencës deri në vendimarrje në rrugën që do duhet bëjë Shqipëria. Po, prandaj dhe fokusi vazhdimisht ka qenë qoftë dhe nga komuniteti ndërkombëtar këtu, qoftë nga zyrtarë të lartë në vendet anëtare për Bruksel, që shpesh reagojnë dhe vetë fakti që një zëvendëskryetar grupi parlamentar në Gjermani duhet reagojë për reformën zgjedhore në Shqipëri, ne duhet na bëj të reflektojmë, të shohim se ka shumë probleme që ne ende s'po i zgjidhim dhe nuk mund bëhet fjalë për një proces të suksesshëm apo të shpejtë të anëtarësimit në Bashkimin Europian, kur ne trajtojmë ende si vend problematik. Pra bëjmë lajm në momentin që këtu ka probleme, këtu ka konflikt, shpesh përfshihet faktori ndërkombëtar për të zgjidhur çështje të cilat duket qartë që nuk kanë nevojë për një ndërmjetësim. Është thjesht strategji politike, zgjedhore apo nuk di si ta përshkruaj partive tona politike për të përfshirë për t'i bërë pjesë debatit ton të brendshëm politik, edhe nuk është hera parë sigurisht. Por kjo është gjitha në kurizë të procesit integrimit, kurizë të imazhit të vendit ton, i cili do dojë shumë kohë që
që ne në një farë mënyrë të sillemi mirë për të harruar këtë imazh negativ që ne vazhdojmë ta përforcojmë. Kur jemi tek sjellja e mirë e shqiptarëve dhe Shqipërisë politike, le ta quajmë asaj që vepron, është kjo tërheqja e veshit nga pala ndërkombëtare, e cila gjithashtu na risjell në vëmendje së fundmi ka qenë zoti Vadeful, i cili përmendi ato që sot i njohim si 15 kushtet detyrat e shtëpisë të detyrueshme që na vinë kësaj radhe nga Bundestagu gjerman. Zoti Gjipali, nëse do donim të listonim dhe të bënim një ekspertizë vlerësimi për punën e bërë nga Shqipëria në adresë të përmbushjes së këtyre 15 kushteve, ku do të ishim me listën? Në fakt ne e nisim mirë, kemi plotësuar deturimin e parë, atë të reformës zgjedhore. Çfarë më tej me 14 pikat e tjera? Kemi të bëjmë me reformën e drejtësisë, e cila ka ngjecjet dhe problemet e saj pavarësisht se është vlerësuar në nisje dhe në fillim me ristrukturimet. Megjithatë, është edhe për të vlerësuar procesi zgjedhor i 30 qershorit, ka kaluar shumë kohë, nuk ka gjë në këtë drejtim. Pastaj kemi çështjen e votave shumë të rëndësishme që ne po shkojmë drejt zgjedhjeve të tjera, po flasim për reformën zgjedhore, por atë nuk e di nëse do të arrijmë të japim përgjigje. Gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, ku mund të themi se jemi? Po, në fakt, situata nuk është dhe e lehtë dhe për shkak të pandemisë, e cila ka pezulluar punën e një sër organesh të drejtësisë, që cilat janë të lidhura zinxhir, mund të themi për të plotësuar vendet në gjykatë kushtetuese, në gjykatë lartë dhe në strukturat e tjera të lidhura me reformën drejtësi. Kjo bën që të ketë vonesa, përtej vonesave të trashëguara tashmë që vetë kjo reformë shkakton, për shkak se është një reformë shumë e gjerë, e pa realizuar në një vend tjetër, do thosha në këto përmase, dhe sigurisht që ka dhe të papritura, është e parashikueshme të ketë vonesa. Por vetë fakti që Komisioni Europian, Këshilli i Ministrat Bashkimit Europian, apo më parë Bundestagu Gjerman, i ka detajuar, i ka specifikuar, tregon që një farë mungesë besueshmërie nga faktori, nga pala ndërkombëtare, nga partneritet ndërkombëtar, ku duhet që t'i zbërthejnë në pika, në detaje, arritjen e disa elementëve, çështjeve të reformës drejtësi që normalisht do të duhet të ishin pjesë e një pakete. Pra, nëse më parë kemi pas një prioritet, reforma drejtësi, nga 5 ishte reforma drejtësi, tashmë kemi të zbërthyer në shumë pika dhe ato çështje që lidhen me problematikën zgjedhore, pra hetim i rasteve, vendimi i gjykatës kushtetuese, pra përsëri lidhen me reformën e drejtësi. Ajo po bëhet tashmë nyja gordiane e gjithë procesit të integrimit evropian që ne patjetër do duhet që ta zgjidhim. Dhe fakti që detajohen këto pika është që ka një mungesë besueshmërie ndaj faktorit politik, i cili nuk ka ndihmuar këtë proces, përkundërzi e ka bërë pjesë të lojrave politike, duke vonuar, duke sjellë paqartësi, duke u kapur dhe të detaje të pamendueshme të procesit, për shembull fakti që duhet diskutohet kaq gjatë apo kërkon ndryshime ligjore, formula e betimit të një gjykatësi, pra për të marrë detyrën, tregon që nuk ka një vullnet të sinqert politik për ta çuar para reformën drejtësi, pavarësisht se çdo palë, siç u votua me 140 vota, dhe çdo palë thotë që ne jemi mbështetës të kësaj reforme. Besoj se kjo është edhe ajo mungesë e besimit që vjen tek partnerët ndërkombëtar, të cilët na japin detyrat e shtëpisë tashmë duke i zbërthyer në element shumë të imët që në një farë mënyrë për të hequr edhe justifikimet e politikës tonë për pse nuk arrihet një apo pikë tjetër. Çka vështirëson ndoshta rrugën, po edhe rrit kërkesën e llogarisë. Sigurisht, dhe shpresoj që gjatë kësaj periudhe mundet fitohet kjo kohë e humbur, fakti që u arrit një dakordsi për reformën zgjedhore, sado e vogël minimale mund të ishte, por është dakordsi e forcave kryesore politike, mund të prodhojë një klim pozitive për të ecur përpara, për të zhbllokuar dhe këto çështje të cilat janë shumë të rëndësishme për procesin. Pra, u njihet si një merit dhe kontribut e këtij momenti. Zoti Gjipali, një proces që presupozohet na ndihmonte në vetë korrigjim dhe punën e vazhdueshme drejt integrimit, ishte edhe i ashtu quajturi proces screening, që na linte të kuptonim pikën ku ishte legjislacioni shqiptar dhe arriti të parafrohej deri diku me atë europian. Çfarë ndodh me këtë kapitull, që në fakt ka nisur në 2018 nga ana praktike dhe synon njësimin e standardeve tona me Unionin? Po, ky është proces i gjerë dhe i imët vlerësimit i gjithë legjislacionit shqiptar. Në një pjesë të tij është përfunduar sipas kapitujve, duke qenë se është nisur në bazë të metodologjisë së kaluar të zgjerimit.
Në një pjesë të rende nuk është përfunduar, sigurisht që do shumë kapacitete teknike të përfshira në këtë proces dhe ekspertizë të huaj. Ka pas vonesa për shkak të situatës sigurisht si në çdo fushë, por ka pas edhe vonesa të përgjithshme në këtë proces për shkak të një farë demotivimi të administratës, duke qenë se ka pasur vonesa, pengesa të vazhdueshme dhe administrata nuk është e motivuar për ta bërë shpejt edhe mirë një proces shumë të vështirë nga ana teknike, pra që kërkon dhe energji të tjera ekstra përveç punës përditshme që duhet bëjnë. Prandaj është problematik vonimi apo sjellja e ngadaltë e institucioneve shqiptare kundrejt procesit të integrimit europian, sepse demotivon atë pjesë e cila është më e rëndësishme, është motori që do të çojë përpara të gjithë të set reforma që është administrata publike. Kur flasim për procesin e screening dhe përgjigje që duhet t'i japi administrata e vendit, besoni se është një ngadalësim apo pezullim i saj në këtë moment? Jo, është një ngadalësim do të thosha, sepse di që puna është përfunduar në disa kapituj, në disa tjerë është duke u punuar për të përfunduar, po në rast se nuk ka një datë të qartë, të afërt të konferencës ndërqeveritare, sigurisht që ka një demotivim, sepse në rast se kjo datë vjen pas një viti e gjysmë, ky proces duhet të ribëhet për atë pjesë të cilët ka pas ndryshime. Për këtë arsye dhe administrata nuk është e motivuar për ta përmbyllur me shpejtësi, sepse data nuk është aty, nuk kemi një target. Në momentin kur ne nuk kemi një target qartë, atëherë çdo gjë fillon edhe ngadalësohet, dalin prioritetet tjera përpara dhe mund të themi që prioritetet pastaj kalojnë në kalendat grekes. Zoti Gjipali, nëse do të mbetemi tek iniciativat tona teknike, kemi diçka për të prezantuar, është qeveria e cila ka zyrtarizuar ekipin negociator të kryesuar nga ambasadori Zef Mazi. Si u duket ai krahasuar edhe me vende tjera si Kroacia, shembulli i cili është më i afërt për rajonin? Po, sa i takon zgjedhjes së kryenegociatorit, duket një zgjedhje mirë, një diplomat karriere, me karrierë shumë të gjatë, që do thotë njeh mirë edhe administratën shqiptare, por njeh mirë edhe diplomacinë europiane apo ndërkombëtare, gjë që është një plus apo një domosdoshmëri në fakt për çdo kryenegociator të mirë për ta njohur. Nga ana tjetër kemi edhe prezantimin e strukturës, e cila përbëhet nga pjesën më të madhe nga zëvendësministra, të negociatorëve të tjerë dhe drejtues institucionesh kryesore që janë përfshirë në këtë proces. Zgjedhja e bërë, secili vend bën zgjedhjen e tij në fakt, vendet tjera kanë preferuar mos të kenë politike ekipin, pra të kenë në krye të ekipeve të kenë profesor, akademik apo ekspert fushave, por kjo është një zgjedhje e bërë nga qeveria shqiptare. Mendoj që ka vend për diskutim për shkak se duke qenë se zëvendësministrat janë të zëvendësueshëm lehtësisht edhe shpejt për shkak të qoftë ndryshimeve brenda qeverisë, qoftë ndryshimeve një herë në 4 vjet të gjithë formatit qeverisës, dhe bën që mos ketë një vazhdimsi, cënon vazhdimsinë e grupeve negociuese, gjë që ne dimë shumë mirë që procesi negociave do të zgjasë, do shkon përtej 1 apo 2 legjislature apo mandati i qeverisës. Kjo mund të sjellë probleme në të ardhmen për humbje të memorisë institucionale apo mos krijimit të dur të fortë të saj, por kjo ngelet për të parë dhe në momentin kur vërtet do të nisin negociatat, ndoshta mund të ketë edhe rishikime apo qoftë edhe riformatime të këtij modeli. Vetëm kur të fillojë të provohet modeli, atëherë mund të bëjmë dhe një vlerësim real se sa i aftë apo sa i dur është ky model i zgjedhur. E vërtet, besoj se në ato momente do të ritakohemi sërish për të analizuar. Unë ju falenderoj për ekspertizën dhe analizën që na sollët sot. Le të presim për sinjalet e reja. Urojmë të mira për vendin. Faleminderit.